lakra e bardhë dhe kuqe, Leila, do të thonë, sepse lakra e bardhë, themi ne lakra e bardhë, por kanë ngjyra të shumta. Po, vërtet. Është Leila e të tilla me radhë. Dhe sa më shumë, në varësi të intensitetit të ngjyrës që ka, ka dhe antocianina që ne quajmë ato antioksidantët. Lakrat kanë 36 lloje të ndryshme antocianinash, të cilat janë një vrasës shumë i mirë i qelizave kancerogjene dhe parandalues i formimit të këtyre qelizave. Nxisin dhe luajnë një rol të rëndësishëm në biosintezën e ADN-s, sepse përmbajnë, po të vëmë kurzim lakrën e bardhë gjithë duam dalin nga shtëpia, qoftë edhe lule lakrën, sepse ka një aromë. Që mban një lloj aromë. Të porionën se i hedhim limonin dhe pak usull. Po, është disi na e ka thënë zonja Linda. Por kjo vjen për hir të sulforafaneve, të cilët janë përbërës, po, të cilët janë përbërës kimik të sulfurit që japin këtë aromë të keq sekondër dhe veza, kemi bërë edhe veza, e cila ka vlera të rëndësishme për të parandaluar ose le të themi për të inhibuar ose penguar prodhimin e disa enzimave.